Me isha e kësaj të dielën e katedralen e Shkodrës Sën Shtjefeni u kremtua nga i peshkviriku aditori Shkodrës Monsignor Giovanni Perregine. Monsignor Masafra lexoi dekretin e Papa Franceskut për emërimin e Perregine. Këtë detyrë, biridashur, deshem të ta besoj ty, që të gjetem të pajisur me dhuratën e mendjes dhe të zemrës, që të bën të përshtatshëm për të kryer këtë vepër i peshkëvrore. Monsignor Perregine përmes fjalëve të librit të shenjtë, të gjithë jemi një në Jezusin, ndërsa ai ndonse jo me gjak, në zemër thase ndjehet shqiptar. Zyrtarisht po filloj shërbimin tim si arqipeshkuj kuaditor i kësaj arqidiocese Shkodër-Pult. Dëshiroj të rinovoj besimin tim në Zotin. Gjaku im nuk është shqiptar, por ju siguroj se zemra ime është shqiptar, sepse unë e dua këtë kishë, unë e dua këtë tokë, të larë nga gjaku i shumë martirëve. Arqipeshkvi në detyrë i Shkodrës, Monsignor Angelo Masafra, do të vijojë misionin e tij në drejtim të kishës katolike në Shkodër deri në fund të këtij viti, duke u pësuar më pas nga Monsignor Giovanni Perregine.